Kufirimi midis dy shteteve më të populluara të Australisë, Viktorias dhe Wales-it të Rijugor, do të mbyllet duke nisur nga dita e sotme. Vendimi është marrë për shkak të rritjes së numrit të infektuarve me COVID-19. Kjo është hera e parë në 100 vite që mbyllet kufiri mes dy shteteve. Lëvizja për herë të parë u bllokua në vitin 1919 gjatë pandemisë së gripit spanjoll. Numri rasteve me COVID-19 në Melbourne, kryeqyteti i Viktorias, është rritur ditët e fundit, duke bërë që autoritetet të zbatojnë urdhra të rrepta të distancimit social në 30 rajone. Australia është kontinenti që ka menaxhuar më mirë pandeminë, me vetëm 8500 raste deri më tani, por përhapja shpejt e virusit në Melbourne ka ngritur këmbanat e alarmit, ku gjatë javës së kaluar janë raportuar mesatarisht 109 raste.